Hoxhë, po. Më fal thotë për shqetësimin, po po vjen vjerra në ëndërr dhe më bën presion. O, sa e fortë është kjo. Me thënë, kësaj vjerra, jo vetëm kur ka qenë gjallë, po edhe mas vdekjes, i vika në ëndërr. Më ka vdek thot dhe bashkëshorti thot që ka ndru jetë thot, edhe ai më del në ëndërr për natë thot bashkë me vjerrën. Oh, zoti madh, mos e vrit mendjen e para gjë. Stresi në ngrirje ose zero, e para. E dyta, s'do të thotë gjë. E treta, ëndërr prej shejtanit. E katërta, para gjumit duhet të thush 100 herë La ilahe illallahu wahdehu la sherike leh, lehul ulu, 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 u lodhe shpirt, ulu, ulu, ulu s'ka besi ala. Para gjumit duhet thush 100 herë La ilaha illallahu wahdehu la sherike leh, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. 100 herë para gjumit edhe 100 herë kur zgjohesh prej gjumit. Hajde bes, se u çu xhemati n'kom. E po me të bo vjerra presion mas vdekjes vallai hera parë në jetën time dhe ndoshta derisa të vdes nuk kam për ta ngju këtë lloj pyetje më. Me të bo presion mas vdekjes, se kur është gjallë të bo më po e me dalë edhe në gjumë.